është ndar nga jeta në moshën 46 vjeçare artistja Hueyda El Sayed. Lajmi i hidhur është përcjell në rrjetet sociale nga miqtë dhe kolegët e saj. Hueyda prej kohë është vuante nga një sëmundje rëndë e cila i kushtoi jetën. E dashur për publikun shqiptar, vitin më parë ajo ka qenë pjesë e spektakleve televizive, por ka punuar edhe si moderatore. Ndërsa tani vjen me një lajm nga rrethi i matit. Në vitin 2011 ishte pjesë e radiotelevizionit Ora News si moderatore lajmesh dhe emisioni. Të dashur teleshikues, shtëpia botuese Dudaj. Pre kohësh Hueyda ishte larguar nga Shqipëria dhe jetonte me familjen në Luksemburg. Dhjetorin e kaluar ajo lidhi kuror me bashkëshortin e saj, martesë që për fat keq zgjati pak. Por kush ishte Hueyda? Ka lindur në Tiranë, ndërsa origjina e familjes është nga Sudani. U diplomua për drejtësi në Universitetin e Tiranës dhe më pas vijoi studimet në Itali. Gjatë karrierës së saj ka punuar në fusha të ndryshme si televizion, balet, këngë dhe pikturë.